fshatrash turistik apo resortesh, ku edhe pjesa rezidenciale është në një mas të konsiderueshme e lidur me hotelin. Dhe Airbnb-a që është sfida jonë e re. Pse? Sepse është një fluks i madh të ardhurash që deri tani ne kemi qenë të vetëdijshëm që nuk ka shqetësim për shtetin nëse ato para shkojnë direkt tek familjet edhe nuk taksohen, por ama nuk mund të jetë një fluks të ardhurash që rritet dhe ndërkohë mbetet i pataksuar, gjë që është një sfidë vetvete sepse Airbnb-a shumë shumë refraktare ndaj vendeve për të dhënë bazën e dhënave, por ne kemi gjetur rrugët për të hapur një diskutim me ta, edhe duke mas parasysh shëmbullin sa vëndet, si Kroacia për shëmbullin që në para 2 vjetës bërë një marveshje me Airbnb dhe tani e kanë sistemuar. Po, aty do t'jemi pak më të nga dalë për faktin se kemi nevoj t'i lëmë më shumë frymarrje familjeve. Atyre që vëndet pozicion shpina po apartamentin për turizëm,